Faqet për herë të parë Blerina Gjylahmeti pas humbjes tragjike të vllajt. Rama publikon foton dhe jep mesazhin emocionues. Një aksident tragjik i ndodhur në tunelin Tiranë-Elbasani ka marrë jetën vëllait 37 vjeçar të deputetes së Partisë Socialiste Blerina Gjylahmeti. Deputetja Blerina Gjylahmeti është faqur për herë të parë publikisht pas aksidentit tragjik. Deputetja e PS-s është fotografuar në shkallë të kuvendit e veshur me të zeza në shoqërinë e kolegëve të saj. Pas fatkeqësisë së madhe jeta vazhdon. Blerina Gjylahmeti sot qafohet edhe një herë me kolegët për t'u shprehur falënderimet për gjithçka bën, për respektin e të vëllait të saj.